Është festë e cila na obligon të ndihmojmë njëri-tjetrin, dëshmorët e martirët e kombit, ku ne asnjëherë nuk e harrojmë që aty janë edhe 37 imam hoxhallarë nga lufta çlirimtare bartëse së cilës ishte UÇK-ja. Dhe bashkë me kolegë nga qeveria e vendit, nga aktivistat e lëvizjes, mos edhe të urojmë gjithëve festën e Faleminderit, zakonisht komunë shumë e këtë ardhë, në emër të Prishtinës, përsi sa më kolegët të tona, në të fundave të që sot kemi të bashkë me ne, ta bashkëndajmë të festë sot në të festë të të Lëvizjes, të mëshirës, solidaritetit të harmonisë, festë e cila përsërisht ma që një mesazh të vërtetë e ka në sa më të mirë neve që jetojmë dhe veprojmë të në qiell të madh Zot na lavdëri. Ndaj edhe na hyn mua, na motivon të punojmë edhe më tepër se asa më të sot. Në parë, mirë, faleminderit shumë, urime edhe juve, kjo festë edhe ata që më të tjerë, dhe të gjithë besimtarët të që gjenda ata. Faleminderit, në që më erë. Si janë të kolegë jam, mirë, ministër, mirë, rahat, mirë. Po nuk mund të flas ka një hajë, besoj se Qështu, qështu ulur, më të si kom pas atë një kohë. Po që Bajrami, Bajrami është specifik dhe i, i, i bashkon i... Relativ është, po, po. Na një proces të shprehim falënderimin tonë tim për kontributin e madh që keni dhënë dhe po dhënë për për popullin katalon, sepse ju trajtuar gjithë barabar, ju ndihmuar për që nga shumë të nevojë, ju përçoni vlera se si duhet të përkujdesim për njëri-tjetrin, edhe siç tha kolega, që harmonia i duhet të pasur ndjenja dominuese dhe radhën e gjithmonë në ajo që të Kjo është edhe obligimi ynë që në këtë botë ta lëmë gjithmonë ma mirë se sa ne. Sigurisht. Po, kryeministër, unë i them edhe shumë më plot se për vitin që shkoi 2025, data jonë të qenë ka pas dalje, do të thënë, diku 13 milionë euro në lekë, që janë të gjithë Kosova. Dhe kjo flet se ka fituar një besim të madh qytetar të dy vendeve tona dhe ta ndihmojnë qytetarët. Besoni për çdo ditë dalin ka qenë çdo ditë tim euro. Dhe kjo është shumë e mirë. Kemi tash edhe aksionin e Dugana. Deri tash kemi për një 2000 plot që janë të Kosovë. Kjo do të vlerën edhe sigurisht nga 5 kilogram të në familje që kanë nevojë në Kosovë. Kjo është shumë e mirë, pastaj disa institucione dhe disa qendra rehabilituese që janë në Kosovë, që kanë nevojë për këta. Të parim ndanë edhe shumë institucione të tjera që tashmë që kanë nevojë. Kemi mjaft. Vitin që shkoi kemi ndarë 253 tanë. A ishte? E kemi pagu. Ka e dhe nga tje kur, në pagu. Dje, dje pagu. Po pyetje më në dhamë, më të pyet. Nuk përgjigj. Mora mora të pagu biletën të udhë, po për çdo do të. Jo, ka dhe sot e nesër, jo sot e nesër, mas nesër, ka ko, ka ko. S'ka ti bëjsh. Dhe neve po na rastis me shku me vizitu dhe këto ferma, edhe është shumë e rëndësishme një tokës, kujdesit për ushqimin, të e do që është jetike sot në botë, përgjithësi, se të gjithë po dëshirojnë që ushqim sa më të shëndetshëm, sa më shumë të prodhojmë në vendin tonë, sa më pak import, por vullneti tek fermerët ekziston. Dhe interesant kur bisedoj me ta që të tregojnë që ka paragjyshërit edhe më herët janë marrë edhe interesant të tregojnë që shkojsh pak ma thellë në kohë, gjithmonë para lodhje janë dhe para gjetët lodhës. Dhe njerëzit në atë kohë janë marrë kryesisht me blegtori, ose bujqësia ka qenë realisht edhe ushqimi i madh që rritet që gjeta ka qenë realisht edhe për për blerje dhe për tash aty shumë prej tyre ka dhe interes pak edhe më rikthy, do me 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 pas edhe kafshë më të ulëta në këtyre ferma. Tash besoj që kena me një me një shpejt, se edhe si mas krejt studimeve edhe për ambientin është mirë, edhe për shëndetin është mirë, por ushqimin në sofrën tonë e ki ato hiç aty. Se edhe edhe organizmi njeriut, edhe mbrojtja e natyrës është më mirë kur ka më pak asfalt, edhe kur e ki më afër atë që han, se sa me ta prej një kontinenti të oqeaneve. Gjithashtu, kemi deshta me të falenderu për bashkëpunimin që i kemi për të gjitha komunat, sepse institucionet e shtetit janë që kanë edhe bashkësisë në më Që kanë të e po, për të komunat, në gjë për gjë jemi dhe në jemi u bashku do po s'ka i keni. Do në pak Bajrami që shkaj qysh. Merreni me, merreni zë një vend e shkaj. Sa ta thonë me kështu diçka po. Se Bajram, se të lënë e të Ligjëratën e mirë e ka mbajt kryeministër sot Myftia, një ligjëratë mirë e ka mbajt. Po, që aty po që mund të po, të thonë, për realitet është realitet. Ne duhet Po, po, tash. Mos e mirë. Me analizu në ato, duhet vëllai. se ajo është e veçantë. Kryeministër ne ishme bashkë me Farushën e Preksha Knavit isha në që po thotë. Kem të këtë javë qesin të tërku jo ne. Që po ke? Drejtësia, drejtësia. Ne sa dëm që dëm po po për këtë. Po, veç një duhet, unë e kam thënë, edhe fushata duhet shkoj pa fyerje, duhet shkoj pa njëllosje, pa gjuhë urrejtjes, duhet jemi me një vedije të artë ngritur, çdo gjë të shkoj sipas normales, me një edukatë me zhvillt dhe do e bëjmë ne qytetarët. Andaj, pa shantazha, po nuk e di pse fyhen njerëzit në vetë program. S'ke nevojë mu fyt mes vete, po. Ke qyter programi, ke jep kundër mendim, kundër mendimi është mirë, kundër mendimi ngrit i çon proceset përpara. Kundër mendimi nuk mirë se ardhura, pa mirësi është e keqe. Aty është vetëm kjo, për e kam ra, kam thënë që duhet bashkërisht në shtetit duhet me qenë, sepse mbi shtetin s'ka gjë. Mbi atë s'ka gjë. Pastaj sovrani ka gjë, kam thënë edhe këtë edhe sot. Dhe tash të shohim prapë. Veç në kemi mos i kalendar të zgjedhjet si shpesh. Sot ke bajmë aty. Në kanë jepë të parë donë, ama ne buxhet ne po s'ka. Për zgjedhjet vizioni. Qenë kolegë. Po na qesim për Ja, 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 unë Qesim për gjatë. Kena, kena pas, kena pas që po Këtë pranverë është desht me e bo komplet pak po përballë me inflacion 2.0 në shkollë, të së për në motor. Edhe për përballjen me çështjet e energjisë e këto, e pastaj kjo kjo çfarë kemi bo ka qenë një zëvendësim i butë i asaj që kena pas plan. Me ka pas kuvend. Po s'ta u kuvend. Inshallah shpejt e bojmë tash. Edhe unë besoj që mas mas 7 qershorit që ky lloj që duhet myftiu, që ky lloj mosdurimi bjen. Është një ka nisë vitin e kaluar shumë, pa ka nisë më herët, po sidomos ka fundi i vitit kaluar ka qenë shumë i rëndë. Ra pak, po jo mjaftueshëm, e tash mas shtatit. Disa gjëra veç koha pe. Qa të Veç, veç mos po rrok me një natë. Qa të t'jeshmi, e tjera ecin se kohës pret. Inshallah, dhe të do dhënë inshallah, po inshallah prapë të në emër të Zotit, ne shpresojmë bëhet mirë. Dhe shpresojmë të vendin të të marrë, që të vendet e tjera. Kemi shumë punë për më shumë. Shumë punë për më Kemi shumë. Besa tepër ka. Prej Oshnjorës një në një të deri dhe të të Qa unë e lexova të pash një libër, ku i mësojshin shtetet evropiane. Për shtetet tona për vetë e kish libri 9 faqe, 11 faqe, për Shqipërinë 7 faqe. Në shumë që ta ke. S'është rregull. Shqipërinë të thonë, një që faqe, për të ka thonë, po, po, faqe. Jo e kundërta, kjo është ajo. Keq. Ka fillu me korrigjimin e teksteve mësimore se kanë defekte ma si shumë. Edhe si është shumë përshtatshme për fëmijët sot. Fëmijët sot në shumë ndryshëm për të kënaqur. Po libri s'ka hec, qysh ka hec. Shoqëria e Po tash nuk di edhe nuk po konsiderohet mos dikur që shkolla e libri nga Burimi dominues i gjuhës. Dija po vjen dita në ëndërr të po veqin sysh. Ja, po, e pesë që i për pesë. E këto po, pesë që që rrinë aty me shfletu. Do të zgjidhë gjyku dhe dhe Ja, mos unë të nojë, për pesë. Që po. Një verë sot me di bajanët janë, ja? Sot e kur janë nisë sot apo? Po, nëse sot kërkoj që një. Sot do të nesër, ja. Inshallah kalon, kalon, ju kaloni, po kalojmë gjithë mirë. Sa ju partit që jeni të fshatin. Edhe kalumin pa ndihmën pa ndihmën. Po, tash po edhe ma gjatë. Po, po, kemi kohë po, e drejt ora mish. Edhe është fushata është 10 ditë, se është kështu të jashtëzakonshme, nuk as i 30 ditë. Që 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 Pa, po, po. Po, dita është ma gjatë, zirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Vizitën e parë për festën e Kurban Bajramit, si për çdo vjet, edhe sivjet, vijmë te Bashkësia Islame e Kosovës për t'ia uruar myftiut Naim Tërnava dhe bashkëpunëtorëve të tij këtë festë të sakrificës e cila na e përkujton e vazhdimisht na e mëson që edhe sakrifica është festë sepse ne i gëzojmë të mirat dhe frytet e atyre të cilët kanë sakrifikuar para nesh dhe kanë mundësuar që ne të kemi liri e prosperitet, para së gjithash dëshmorët e martirët e kombit, ku ne asnjëherë nuk e harrojmë që aty janë edhe 37 imam hoxhallar nga lufta çlirimtare bartëse së cilës ishte UÇK-ja, e deri tek ajo që bëjmë sot si institucionet e shtetit. si Bashkësi Islame, si Shoqatë Bereqeti, që qytetarëve të Republikës t'ju dalim ndihmë për çdo nevojë që kanë, meqenëse Kurban Bajrami është festë e cila na obligon të ndihmojmë njëri-tjetrin, të përkujdesemi për njëri-tjetrin, të tregojmë solidaritet, bujari, dashamirësi për të mirën e përgjithshme, duke mos e lënë asnjeri mbrapa. Edhe një herë urime Kurban Bajrami, me fat e për hajr siç themi në mënyrë popullore të gjithë qytetarëve.